Duri Salaku, kuregeju në këtë moment, po, është kureministri, po? Pak javore në raport me vëndet më të mëdha, më të fuqishme dhe që kishin edhe gurin dhe arën në dorë për të marrë vendimet dhe për të marrë vaksinën, është vërtet një arritje rëndësishme për ne. Vaksinimi juaj ishte dhe një mesazh për gjithë për treguar që është një vaksinë e sigurt, pra nuk kemi asnjë problematike. Kishte vetëm arsye se ndoshta unë nuk do të zija radhën askujt. Por duke parë që nga Iran ka burime që ushqejnë teori konspiracioni nga më të hatashme, dhe duke parë që ka njerëz që bien viktime këtyre teorive, mendova që siç kanë bërë kolegët mit në kryet vendeve tjera, të jap këtë mesazh që vaksina është e sigurt, nuk është e detyrueshme, jo kush vendos vetë nëse e bën apo jo, por është shumë e këshillueshme sepse është e vetmja armë për ta imunizuar trupin dhe për ta zgjësuar rrezikun e armikut padukshëm në trupin tënd. Doja më falenderojmë për këtë promocion. Dirama foli për Report Televizion në këto momente.